Procesi i Berlinit është mbajtur të hënë në kryeqytetin gjerman, ku dhe u shënua dhjetori i parë i kësaj nisme. Pjesë e kësaj ngjarjeje ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Para të pranishmëve, Kurti njoftoi se nga 1 janar i vitit të ardhshëm Kosova njashëm do të lejojë lëvizjen e lirë për të gjithë poseduesit e letër njoftimeve të Bosnjës-Hercegovinës. Ndërsa entiteti Republikës Sërpska refuzon ratifikimin e marrëveshjes për lëvizje të lirë me letër njoftime, të cilën vendim ka qenë i parë në rajon që ka ratifikuar në parlament, u ka vendosur të jap fundpritjes, duke filluar nga 1 janar i vitit të ardhshëm Republika e Kosovës, në mënyrë të njashme do të lejojë lëvizjen e lirë për mbajtësit e letër njoftimeve të Bosnjës-Hercegovinës sa Kurti. Reagim për këtë ka pasur nga kreu Republikës Sërpska Milorad Dodik, i cili ka thënë se në Bosnjë qytetarët e Kosovës mund të hynë vetëm duke përdorur dokumentet serbe. Gjatë 10 viteve të procesit të Berlinit, asnjë vend nga Ballkani nuk është afruar me BE-n, dhe nuk ka asnjë shans që kjo të ndodhë në 5 vitet e ardhshme. Bosnja dhe Hercegovina nuk e një pavarësinë e shpallur në mënyrë të njashme të Kosovës, dhe për këtë arsye, nuk mund të pranojë asnjë lloj bisede përveç marrëdhënieve zyrtare me Serbinë. Ata që duan të vinë këtu mund ta bëjnë këtë me dokument të lëshuar nga Republika e Serbisë, e për këtë nuk ka problem.